Men ki met si një 15 vjeçar, si një 15 vjeçar. Ç'ky plaki ka me qit jashtë. It's okay, nuk po të them plak, po të them që jena, jena, je ka plakesh, po me men ki met. Shtutim ka ditë lindje djali mos ma prish sot. Urime edhe 100 tjera. Mos ma prish. Urime edhe 100 tjera. Jo, dalo palaço, dalo. S'po du mu nal, s'po du mu o ftyrë çka? O ftyrë, o ftyrë çka? Ftyrë çka? Po qite, pse, pse po heziton? Qite, po. Qite noti, qite, qite, qite. Respekt për krejt njerëz të tu. Për ty, zero respekt. Edhe unë kam zero respekt. Unë kam minus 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 zero zero. Minus zero. Se je personi ma i ulët këtu. Çfarë po po folësh po të shku më këtu? Zero respekt. Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Po vjen era, disa era. Çfarë ere po më vjen? Bo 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 bo. Çfarë ere po më vjen? Vjen era vëlla, po po. Çfarë ere? Era. Çfarë ere po më vjen mu? Era. Që kjo do me thonë është, që kaq mundesh me bo, apo? Shiu, shiu, shiu se... Faleminderit. A është mirë? Shiu. A vazhdojmë? Jo, nuk mund me vazhdu. Jo, pse nuk mundesh me vazhdu? Se nuk je... Ki frikë që del për vetes edhe eskalon? S'jam nivelin tënd, shumë mirë. Normal që s'jam nivelin tënd. Po. Jam 1200 levele ma nalt se ti. Ti e mendon? Jo, unë un ta dëshmoj. Avokatja jote? Unë ta dëshmoj. Po, është avokatja jeme që ta palon në mënyrë zyrtare. 18 vjet, një, një burrë 42 vjet që e ka kapacitetin e një 13 vjeçarit. Edhe pak. Edhe pak, deri kur mo, në gjumë. Gjum, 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 gjum. Dje sajove ata ta... Largohu prej bazenit se po tuta. Seriozisht, se e kishe shumë histori. E kishe shumë historinë prekëse. Po, next round.